Bashkia Lezhë ka hartuar planin e saj 5-vjeçar për administrimin dhe menaxhimin e integruar të mbetjeve. Në këtë kuadër, në bashkëpunim me qendrën rinore Hana, Bashkia ka ofruar infrastrukturën e domosdoshme për të pilotuar modelin e diferencimit të mbetjeve në burim në dy pallatet e rrugës Luiq Gurakuqi. Menjëherë, me sigurimin e kontinjerëve, qendra rinore Hana nisi punën për trajnimin e nxënësve të shkollave për të sensibilizuar dhe asistuar qytetarët në këtë projekt pilot. Zëvendëskryetarja e Bashkisë Lezhë, Oeda Molla, flet më konkretisht për ecurinë e këtij projekti. Ky është një projekt që është bashkëpunimi i qendrës Hana me Bashkinë Lezhë, e cila Bashkia Lezhë i ka mundësuar të gjithë infrastrukturat e nevojshme qendrës Hana, ndërsa qendra Hana i ka informuar të gjithë të rinjtë dhe i ka trajnuar për të bërë informimin në publik dhe përkatësisht në pallatin 131 dhe pallatin 132 janë vendosur si dy pallate pilotuese dhe në qoftë se kjo do arrit të jetë një pilotim i suksesshëm, pse jo ne ta shtrijmë dhe në të gjithë qytetin dhe në gjithë qarkun e Lezhës. Ndërsa përfaqësuesja e qendrës rinore Hana Erlinda Mesuli ndalet tek puna sensibilizuese që po bëhet në komunitet. Jemi këtu sot për të prezantuar projekt pilotimin e diferencimit të mbetjeve në burim në qytetin e Lezhës. Në pilotim kemi të përfshirë dy pallate, pallatin 131 dhe 132. Synimi që ka qendra Hana bashkë me Bashkinë Lezhë, duke qenë se po bashkëpunojnë për këtë iniciativë, është të pilotojnë dy pallatet, por gjithashtu të arrijmë në një rezultat i cili mundëson kërkimin e rikthimit të riciklimit në menaxhimin e integruar të mbetjeve. Bashkë me të rinjtë e qendrës Hana do jemi çdo ditë tek banorët e dy pallateve për t'i informuar, ndërgjegjësuar dhe pse jo për t'i demonstruar se si kryhet procesi i diferencimit të mbetjeve. Faza pare këtij projekti do zgjasë 6 muaj dhe nëse gjithçka do shkojë sipas parashikimit, Bashkia Lezhë do të marrë masa për ta aplikuar me projekte të tjera për ta shtrirë këtë proces në gjithë zonën urbane të qytetit. Drejtoria e Integrimit Evropian pranë bashkisë po koordinon punët e ecurisë së këtij projekti me qendrën rinore Hana. Një përvojë e mirë në këtë drejtim vjen nga qyteti bregdetar i Shëngjinit, ku aplikimi i ndarjes së mbetjeve në burim prej afër 2 vitesh po jep rezultate të kënaqshme. Aktualisht, qyteti dhe plazhi i Shëngjinit dallojnë për rregull pasërti në gjithë mjediset e zonës turistike.